This is Democracy's Day, a day of history and hope, of renewal and resolve. Through a crucible for the ages, America has been tested anew, and America has risen to the challenge. Today, we celebrate the triumph not of a candidate, but of a cause, the cause of democracy. The people, the will of the people, has been heard, and the will of the people has been heeded. We've learned again that democracy is precious, democracy is fragile, and at this hour, my friends, democracy has prevailed. So now, on this hallowed ground where just a few days ago, violence sought to shake the Capitol's very foundation, we come together as one nation, under God, indivisible, to carry out the peaceful transfer of power as we have for more than 2 centuries. As we look ahead in our uniquely American way, restless, bold, optimistic, and set our sights on the nation we know we can be and we must be. I thank my predecessors of both parties for their presence here today. I thank them from the bottom of my heart. And I know the resilience of our Constitution and the strength of our nation, as does President Carter, who I spoke with last night, who cannot be with us today, but whom we salute for his lifetime in service. I've just taken the sacred oath each of those patriots have taken, the oath first sworn by George Washington. But the American story depends not on any one of us, not on some of us, but on all of us, on we, the people, who seek a more perfect union. This is a great nation. We are good people. And over the centuries, through storm and strife, in peace and in war, we've come so far, but we still have far to go. We'll press forward with speed and urgency, for we have much to do in this winter of peril and significant possibilities. Much to repair, much to restore, much to heal, much to build, and much to gain. Few people in our nation's history have been more challenged or found a time more challenging or difficult than the time we're in now. Once-in-a-century virus that silently stalks the country has taken as many lives in 1 year as America lost in all of World War II. Millions of jobs have been lost. Hundreds of thousands of businesses closed. A cry for racial justice, some 400 years in the making, moves us. The dream of justice for all will be deferred no longer. A cry for survival comes from the planet itself. A cry that can't be any more desperate or any more clear. And now, a rise of political extremism, white supremacy, domestic terrorism, that we must confront and we will defeat. To overcome these challenges, to restore the soul and secure the future of America, requires so much more than words. It requires the most elusive of all things in a democracy: unity. Unity. In another January, on New Year's Day in 1863, Abraham Lincoln signed the Emancipation Proclamation. When he put pen to paper, the president said, and I quote, "If my name ever goes down into history, it'll be for this act, and my whole soul is in it." My whole soul is in it. Today, on this January day, my whole soul is in this.
bringing America together, uniting our people, uniting our nation. And I ask every American to join me in this cause. Uniting to fight the foes we face: anger, resentment and hatred, extremism, lawlessness, violence, disease, joblessness, and hopelessness. With unity, we can do great things, important things. We can right wrongs. We can put people to work in good jobs. We can teach our children in safe schools. We can overcome the deadly virus. We can reward work and rebuild the middle class and make health care secure for all. We can deliver racial justice. Dhe realitetet të fortë, të racizmit, të nativizmit, të frikës, të demonizimit që na kanë ndarë shpesh. Dhe betejë është e përhershme. Dhe fitoria nuk është gjithnjë e sigurt. Për shembull, luftrat e ndryshme që ne kemi pasur, depresioni i madh, 11 shtatori, kanë qenë jo vetëm sakrifica, megjithatë ne kemi pasur ëngjëjt tan, të cilët na kanë ndihmuar të gadhnjojmë. Dhe në asnjë nga këto momente ne nuk jemi mposhtur, por aq sa ç'duhej prej nesh, jemi bërë bashkë për të ngadhnyer. Dhe këtë gjë mund ta bëjmë dhe sot. Historia, besimi, arsyetimi mund të na tregojnë në rrugën përpara, rrugën për të qenë të bashkuar. Dhe duhet ta shikojmë njëri tjetrin jo si rival, po si fqinj. Duhet ta trajtojmë njëri tjetrin me dinjitet, me respekt. Duhet të bëhemi bashkë, të bashkojmë forcat, mjaft me thirrje, mjaft me ulërima, mjaft me ngritje temperature. Të mendojmë për paqe, sepse ajo që shikojmë është vetëm frustrim, shikojmë vetëm inat, dhe në fakt nuk shikojmë një kombë të bërë bashk, por shikojmë zënka, kaos. Po ky është momenti ynë historik për të ngadhnyer mbi krizat, sepse duke qenë të bashkuar, kjo është rruga jonë që duhet të ndjekim përpara. Dhe në këtë moment duhet të jemi Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E në rast se e bëjmë këtë, ju garantoj që ne nuk do të dështojmë, pasi as edhe një herë ne nuk kemi dështuar në Amerikë. Ne jemi bërë bashkë, kemi vepruar së bashku. Prandaj, në këtë moment, pikërisht në këtë vend, le të fillojmë sërish, le të rinisim nga fillimi, të bëhemi bashkë, të jemi të bashkuar, ta dëgjojmë njëri tjetrin, ta shikojmë njëri tjetrin në sy, të tregojmë njëri tjetrit të respekt, sepse nuk ka nevojë që të kemi patjetër zjarr i cili na merr përpara. Çdo mosmarrveshje nuk ka pse të jetë të kthehet në luftë, në betejë. Every disagreement doesn't have to be a cause for total war. And we must reject the culture in which facts themselves are manipulated and even manufactured. Ne duhet jemi ndryshe nga kjo që kemi qenë deri tani. Amerika duhet jetë më e mirë se ajo që kemi qenë deri më tash. Dhe unë besoj që ne mund ta bëjmë këtë gjë. Ja, hidheni syt rreth e rrotull. Ja ku jemi këtu në Capitol Hill. Pra, siç e kemi thënë, kanë ndëjtur në këmbë edhe kur unioni ynë ishte në buzë të greminës, po ne ja kemi dalë mban. Ne kemi ngadhnyer, ja kemi dalë mban, ja ku jemi. Po i hedhim syt tek molli ynë, aty ku Dr. Kingu foli për ëndrrën e tij që ai kishte. Këtu përpara 108 vitesh në një ceremoni tjetër inaugurimi, mijëra protestues u përpoqën që të bllokonin ato gra të cilat ishin aq kurajoze se kërkonin votën e tyre. Dhe sot ne jemi këtu sepse kemi zëvendës presidenten e parë, femrën e parë zëvendës presidente në Amerikë, Kamala Harris. Mos më thoni që gjërat nuk mund të ndryshojnë në vendin tonë, zonja dhe zotrinj. Ja ku jemi këtu, kemi lumen Potomac përpara, kemi Arlingtonin përpara, aty ku heronjt, dëshmorët tanë, me përkushtimin e tyre, me sakrificën e tyre, qëndrojnë. E ja ku jemi ne. Këto ditë, pas me duan se me dhun, mund të na bënin të heshnim, të jepnin fund demokracisë tonë, po ja ku jemi këtu, sepse ajo nuk ndodhi, dhe as nuk ka për të ndodhur, as sot, as nesër, kurrën e kurrës nuk ka për të ndodhur. Për të gjithë ata që na kanë mbështetur në fushatën tonë,
nuk di se sa mirënjohës ju jam për mbështetjen tuaj, për ju që nuk na përkrahet. Më lejoni t'ju them këtë gjë, e ju lutem, më dëgjoni ndërkohë që ne do të ecim përpara. Më dëgjoni mua, zemrën time, e në rast se nuk do të jeni dakord me mua, le të jetë ashtu sepse kjo është demokracia, kjo është Amerika, e drejta për të mos qenë dakord, sepse ndoshta kjo është edhe forca jonë më e madhe. Dëgjomeni me zë të lartë, mos marrveshje nuk do të thotë që ne të mos jemi të bashkuar. Prandaj ju betohem për një gjë, që unë do të jem president për të gjithë amerikanët, për të gjithë amerikanët. E ju premtoj se unë do të luftoj po aq fort për ata që nuk më përkrahen sa për ata që më përkrahen. Përpara shumë shekujsh, Shën Agustini në Kish u ka shkruar njerëzve, pra atyre qindra njerëzve, dhe u foli për dashurinë, për atë dashuri që ata kishin, dhe cilat janë këto elemente të dashurisë, që ato që na përkufizojnë ne, që na bëjnë ne Amerikan, janë shanset që ne kemi, siguria, liria, dinjiteti, respekti, nderi, dhe po edhe e vërteta. Gjatë javëve dhe muajve të fundit ne kemi mësuar një mësim shumë të rëndësishëm, që ka të vërtetë, është e vërteta dhe ka edhe gënjeshtra që thuan për pushtet, për fitim. Por që ne kemi detyrën tonë, kemi përgjegjësinë tonë si amerikanë, si qytetarë, e në veçanti ne si udhëheqës që jemi betuar që do të nderojmë kushtetutën tonë, do të mbrojmë kombin tonë, do të mbrojmë të vërtetën dhe do të mposhtim gënjeshtrat. Po, e kuptoj që shumë Amerikan e shikojnë të ardhmen me frikë. E di që njerëzit janë të shqetësuar për punën. E di po ashtu Ka një skëputje në këtë momente të linjës, por I kthehemi vetëm pas pak për të vijuar dhe për të ndjekur fjalën e presidentit. Pledge to honor our Constitution and protect our nation, to defend the truth and defeat the lies. Look, I understand that many of my fellow Americans view the future with fear and trepidation. I understand they worry about their jobs. I understand, like my dad, they lay at bed at night, staring at the ceiling, wondering, can I keep my health care? Can I pay my mortgage? Thinking about their families, about what comes next. I promise you, I get it. But the answer is not to turn inward, to retreat into competing factions, distrusting those who don't look like you, or worship the way you do, or don't get their news from the same sources you do. Tolerancë, për ullje, e në qoftë se jemi të gatshëm që të vëmë veten në vendin e tjetrit siç thoshte nëna ime, vetëm për pak, vëreni veten në vendin e tjetrit. Sepse, më lini t'ju them një gjë për jetën. Nuk ka asnjë lloj qartësie se çfarë do të sjellë fati. Me raste, një ditë do të jap diçka. Një ditë tjetër do të na kërkohet për ballojmë diçka. Kjo është ajo çfarë është. Kjo është ajo çfarë do të bëjmë me njëri tjetrin. Kjo është mënyra me të cilën vendi ynë do të jetë më I fortë, më I begat, më I gatshëm për të përballur me të ardhmen. Mund të vazhdojmë të mos bijmë dakord. Bashkëqytetarët e mi, në botën me cilën përballemi do të na duhet njëri tjetri, do të na duhet e gjithë forca jon për të këmbgulur, për të ecur përpara. Mund të jetë periudha më e vështirë, më vdekjepruse e virusit. Duhet të lëmë njarë politikën dhe të përballemi më së fundi me këtë pandemi së bashku si një këmbë. Toj se ne do të arrim që t'ja dalim kësaj gjoje së bashku, vetëm së bashku. Të gjithë jemi këtu e të gjithë a kuptojmë
që bota po na shet të gjithëve sot. So here's my message to those beyond our borders. Ky është mesazhi im për ata përtej kufive tanë. Amerika është provuar e kemi dalë më të fortë për kësaj. Ne do të ndrejshim aleancat tona, do të angazhohemi sërish me botën. Jo për të përballur me sfidat e së shkuarës, por me sfidat e së tashmes, e të së ardhmes. Dhe ne do të udhëheqim jo vetëm me shembullin e pushtetit, e fuqisë, por me fuqinë e shembullit tonë. With the world once again, not to meet yesterday's challenges, but today's and tomorrow's challenges. And we'll lead not merely by the example of our power, but by the power of our example. We'll be a strong and trusted partner for peace, progress, and security. Look, you all know we've been through so much. Bashkëshorët, kolegë, t'i nderojmë ata, e të bëhemi populli e kombi që ne e dimë se mundemi e duhet të jemi. Ju kërkoj të bëni një lutje në heshtje për ata që humbën jetën e për ata që mbetën pas e për vendin tonë. Amen. Amin. Folks, this is a time of testing. Njerëz, këto janë kohë sprove. We face an attack under democracy and untruth. Përballemi me sulm kundër demokracisë, sulme nga të pavërtetat, pandemia. Sting of systemic racism. Një racizëm sistemor, krizë klimaterike, rolin e Amerikës në botë, të gjitha këto do duhet të sfidohen në mënyrë të thellë, por fakti është që ne përballemi me to në të njëjtën kohë. Dhe është një nga përgjegjësitë më të mëdha të këtij vendi. Do sprovohemi nëse do t'ja dalim të gjitha këto. Është koha për të qenë guximtar, sepse ka kaq shumë për të bërë. Dhe kjo është e sigurt, ju premtoj. Ne do të gjykohemi, ju edhe unë, nga mënyra se si do t'i zgjidhim të krizat një pas njëshme të epokës sonë. Ne do t'jemi të zotë të përballemi. Do të jemi ata që komandojmë në këtë kohë të vështirë, të krijojmë një botë më të mirë e të re për fëmijët tanë, dhe besoj që duhet, dhe besoj që dhe ju besoni po kështu, që ne do ta bëjmë këtë gjë, dhe kur ta bëjmë, ka vetëm një rresht që mua më vjen në mend. Që do të thot puna dhe lutja për gjatë shekujve na kanë sjellë në këtë ditë. Çfarë do të jetë trashëgimia jonë? Ç'do të thonë fëmijët tanë për ne? Më lini që në zemër të di që kur ditët kanë ardhur në fund të them Amerikë, të kam dhenë më të mirën tim. Le të shtojmë punën, lutjes tona, për të përshfaqur historinë e madhe të kombit tonë të madh. Nëse e bëjmë këtë, kur të na vinë ditët e fundit, fëmijët e fëmijëve tanë do të thonë për ne, bën maksimumin, bën detyrën, shëruan një tokë të smur. Të nderuar Amerikanë, do ta mbyll këtë fjalë me atë që e fillova, përpara Zotit e të gjithëve ju. Jo jap fjalën, do të jem gjithmonë me ju. Do të mbroj kushtetutën, do të mbroj demokracinë tonë, do të mbroj Amerikën. E do t'ju jap gjithçka që kam juve në shërbim tuaj, duke mos menduar për pushtetin, por për mundësi, jo për vendimet personale, por për mirën publike, dhe së bashku ne do të ngrihemi në një histori shprese e jo friket Amerikës, nga shkimi dhe jo ndasie, drite e jo errësire, histori dinjiteti, dashurie e shërimit, histori të drejta, mirësie, le të jetë kjo historia që do të na mësoj, historia që do të na frymëzoj, historia që na thotë se do të vinë shumë vite, e pas shumë vitesh do të na thuhet që kemi arritur që
Këto vlera të mos vdesin. Ndërkohë që ne ishim në pushtet, që Amerika është sërish fanar për botën. Kjo është ajo çfarë kemi për detyrë të bëjmë. Ne dhe brezat që do dim. Kësisoj me qëllim e vendosmëri, sprovet e kove tona, i këthyem, duke mbështetur nga besimi ynë, nga bindjet tona, nga përkushtimi kundrejt njëri tjetrit dhe kundrejt vendit që duam me zemër. Zoti e bekoft Amerikën, Zoti e mbroft trupat tona. Faleminderit Amerikë. Presidenti 46 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës si Joe Biden vetëm pak momente pasi ai kreu betimin, ja ku përshëndetet ai dhe nga zëvendës presidentja Kamala Harris, që të dy tashmë janë zyrtarisht në krye të shtëpisë së bardhë, si kundër e ndoqët është ndalur disa herë tek sfidat e demokracisë presidenti Joe Biden, ndërkohë ceremonia vijon në këto momente. Ladies and gentlemen, please be seated. Ladies and gentlemen, please welcome Garth Brooks to perform Amazing Grace.